بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك أنت سميع قريب مجيب الدعوات، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنهم فتية آمنوا بربهم فزدناهم هدى. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تداشر لزر بسمتار حمدي ذفلي من دريمي اتاكن مدريس الله ذو الجلال صلاتت وسلامت شوفشن برشبيرتنا محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. Lutjet dhe duat tona të Allahu dhul gjelal janë që madhria e ti të në ban af edhe makfirat, të në ruje nga pun të këshia dhe të liga ja rabbel alemin, të në ruje dhe të në mbroje nga dora e zulum qarve, nga dora atinve që s'kan rahmet dhe mëshir, nga goja atinve që bojnë gibet dhe përgojojnë. Dhash Zotit të naruje nga sherri atinve që bojnë sherri, ja Rabbe. Dhe të naruje dhe të nëmbroje dhe të në udhëzoje në rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit. Të në izbute zemrët tona në këtë ditë gjumaje, ja Rabbe l'alimin. Të na shtoje dashurin me zëvetin këtë ditë gjumaje. Të dashur vëllezër besimtar, vazhdojmë pran temën ton ku jemi duke spjegu në lidhje me rinin islame, në lidhje me rinin e cila rini do t'i ketë parasish këta të cilët i kemi cekën 8 apo 9 ligjerata me rëndë. Dhe sot do vazhdojmë aty ku e lam javën e kalume ligjeratën, e lam javën e kalume andrën e Bilal Habeshiut. Dhe thamë se Bilal Habeshiu ai i cili ishte muezin, një prej tre muezinave të Muhammed Mustafas, muezini kryesor ishte Bilal Habeshia. Aj e pa në andrë Muhammed Mustafan duke i thanën ja Bilal, astë ka marë, këto thamë, astë ka marë mali me ardhën me na vizitu, astë ka marë mali me na pa neve o Bilal, astë ka marë mali me e pa me dinën e Muhammed Mustafas, astë ka marë mali o Bilal me vizitu shokun tanë që është në tokë, ka vdekë,
Demek e për Muhammed Mustafa'n, këto shka ndalmi vlezër, shka do të ndalmi këto? Këto do të ndalmi të disa tonë, që natë kur vjen puna, haqijat, umreja edhe disa punë tjera, e shka edhe këta o gjallartë, sa pa qetër me shkue, kur ashtë vera, këtë detët e dunjas i hecin, këtë detët e dunjas, edhe në Filipinë detë i shkojnë, edhe në për Malezije, kam mos në për dunja, ama kur vjen puna me bo ziarat Resulullahin, shembull numre 1000 apo 1500 euro, i dhimën edhe shtrëngohet, ola, por nuk ka problem as agencioni, as ajo, as kjo, nuk është problem, a di shka ati shka do të lëvizë, o musliman, o ti që të ka dhonë Zoti pasuni. Do të lëvizë zemra jote, se kemi e vizitu Muhammed Mustafan, kemi shku me e pa Resulullahin, a ka pun me mirë, i tha në andrë Bilal Habeshijës, o Bilal, astë ka marë mali me ardhën, me mpa, dhe ala njerëzit tonë që kanë menojnë, a me shku, a mës me shku. Nuk pedi me o shka përthu, a ja vlejke me shku në mërë, orla, shka du shko, qysh du shko, me ka du shko, nëse kje, nuk ka udhtim më i ambëllë, uftim që ta knash shpirtin, krejt detët e dunjajës me i kalu, me i falë dire që atë të rauda, të vendi kua bache e gjenetit që ka thonë Muhammed Mustafaja, vëllahi dunjan me një anë, dire që atë ma dëvend me një anë me inu, që ata dire që atë kanë me randun kandarin e Rabbul Aleminit. Kur vend puna prapata që kanë do, që janë lasdraka që zvinë gjami, kur vend puna haqët shumë naltë, vend puna omrës, e kanë hipën, e kanë shdripën, kur vend puna në deti nuk vetë, komplet shkonë shemën deti, nuk është problem, nuk përja ndaloj, po du të më rritë dikun që të nkonë, se së përja ndaloj atë, tha ja Bilal, astë ka marë mali serë dhe me na patë i neve, unë erdha me të pa ja Bilal. Resulullah i tha Bilal Habeshiu, ati gjallit i cili ishte zezak, ati gjallit të cilin e akuzon se është zezak i biri i zezakës, mirë po Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi osellemi, i ka thana nja Bilal, i ka ndëgju shqa, e kjo është me rëndësi o vlezër, këto këtë rinia jonë do të tamani, kësi rinie do të kemi, i tha ja Bilal, i kanë dëgju nalët e tua në gjennet të hecën, nalët e tua të bon krap, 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 në për gjennet, i kanë thana në Gjibrilit, o Gjibril, o vlovijan, shka janë, shka kjo e hecme, kush për hecë në për gjennet, tha Gjibril a.s. Resulullah, tha ja Muhammed, ja Resulullah, nalët e Bilal Habeshijut, nalët e Zezakit, nalët e mëzinit, nalët e ati të rivit që thëjke ehadun ehad, dunjaja ju shlumi i thonë thuj se s'ka zot, a i tha ka Allah, zotja është një, nuk ka përveçtina, vetëm ati ja uli kokën, kërkuj ja, vetëm ati i përkullëm, vetëm ati i kërkoj, vetëm mbrojtje prej ati lipi, tha Muhammed Mustafaja, tha ja Bilal, shka ke bo burë tëj, shka ban tëj, që zbojnë qërë për vesin edhe sahabët, shka banë ti që na nuk bojnë, tha Bilal Habeshiu, radiallahu ta'ala anhu, kur une me fletën pa abdes nuk bi me fletë. Sahar që e prishi abdesin që ona pap mar abdes. Sahar që e prishi abdesin mar abdes. Kur ven koha me falë namazin, edhe pse kam abdes, pratë në shadërvan mar abdes. Pse? Pse është nërë në ala nërë, dritë për mi dritë, po kam be abdesune, pa në be ki abdesë shesa e ke marë që djorë, te i saglam e ke përlija të abdesin tanë, ke folën, dishka. Bilal Habeshiu nuk ka shak hiqë, Bilal Habeshiu s'ka përgoju, nuk ka bon fitne, s'ka bon mizivir lëk, edhe prap ka marë abdes, po unë edhe te, jo njerë për një namazë,
Na Allah e di ka një 15 herë për një namaz do të me marë abdes se e prishmi në gjdo moment. Edhe ndër gjamirë të hina e prishmi në medveti. Hëtë për para, a i thot, jo besi kan aji. Vlavi vetë, pini nane, pini babe janë. Të ditë, jese kan aji. Pe ditë, ja, pe ditë kusha. E kise merë vesh nga ti, hëtë besi, kusha me të këshirën. Kur del masi dhe, pa se pa veta, a trullanin të imina. Kushke? Po vlavi jemë bre. Po ti me vla, si njës, del shka lip në qami, o vla. Ti del në abdese, kaje, mer abdese, iq pa unal, mer abdese. Tha ja Bilal, në ka marë mali me të pa abur, u që prej gjumi, dhe unis a i gjali i ri, unis Bilal Habeshiu me shku në Medinën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit. E kja, shka në ban neve, shor vullneti në jep, o vlezër, në jep vullnet që edhe ne tri ton ti mësojmë kështo. Ti marë mali për Muhammed Mustafaan, ti marë mali për namaz me falë, ti marë mali për në gjami, ti marë mali për në file me falë namaz, ti marë mali me bon pun të mira, me imësu të rrit, kur para fukaras mës të kalzoje sa ka bon baba vetë, sa pare ka. Kur para fukaras, e disë e fukara, e disë e s'ka kërë, mas i kalzo gumët, qar gumët dim një gjak e bli e kerit. E disa i s'ka kërë, mos ju lavdra ati e mora kerit. Janë të ma prun për Gjermanije, për Zvizje, kam përësit një kërë, 2015, 2018. E disa i s'ka, para ati që s'ka fmi, kur mos u lavdra gjali jam, si vjet ka kalu me pens. Gjali jam mira të shku në shkollë, gjali jam ashtë i mirë, shqyqir po më ngonë, shqyqir ka him që më punë, po ma be një rogë, një rogënë, një rogaj, po bomi shqyqir i dare, mos u lavdra për ati që Zotit si ka dhonë e vlatë, kur e vladin mos e përmendë. Allah halal ju kohët plegjve tonë, nuk ka pasë njanin më halë fëmi, kur fëmi e në vetë asë më brenë se ka marën për ati, kur se ka përmenën, asë njare, asë njerë si ka thonë gjelit vetë o birë, hajtë këto, në prezencën e ati që Zotit si ka falë e vladë, për e ka kathirë, nëse e kathirë se arë o e vladë o gjallë o birë jemë, kërë ka qenë në ajë që s'ka patë e vladë, si ka thonë o birë, shko krije një punë, për e ka thonë o filanë, nëse ka patë e Ibrahim, Ibrahim e shko krije qatë punë, si ka thonë o gjelit e me shko krije qatë punë, pëse? Me më shiru këtë, me erujtën këtë, me ambrojtën këti se gjuna. Si ka dhënë Allah e vlad, inshallah Zoti e gëzon në dunja, ja Rabbe. Zoti inshallah në këtë dunja, mirë po, a ban me u bërë kesh se dikuj si ka dhënë, se ka dikush si ka dhënë Allah e vlad. Shka të dhoj, shka të bënë ja i? Mas harra Allah i dashur, se nështë Zoti më të mirën e ka zgjedhë për ti, një me për ti janë shprovën këtë dunja, që s'ki e vlad, po ndështë Allah e di më smirë ti, ndështë anështë më e mirë për ti. Ndështë është më e vlefshme për ti, ndështë është më e hajrit për ti që Allahu s'ka dhanë. E kur kemi kuptu të i, kemi kuptu ku dilsh para madhris Rabbul Aleminit. Ku dilsh para Zotit, kemi kuptu se ma hajrë paska qenë që Zotit s'ka dhanë këtë dunja. E Allah inshallah, ja Rabb gjithë dhe ju dhashtë. Zotit inshallah gjithë i knasht, ja Rabbul Alemin, me evlad, ja Rabb. E me emësua trivin që para të smutit më s'kallzoje asgan lëke dhe forcën e vetë se a jenë smut. Para plakit i rivi, subhanallah, për edhe në gjami kur të vesh ashtë orë plaki, më s'ngaren me ka përsi plakin. Edhe me në këthi kokën të mas, ose me ngus me azon kamën plakit, me utal me ate. Po nëse atë të shku edhe në gjami dhe timin i gjami, në gjitja për kraj. Ajde shkojmë troqë. A i kom e thonë, atë të ti ma i ri, unë e ka dali. Ja, pe dhe unë e s'po mojnë njajt, anë pëse jam i ri, ju bile bëllë të fort, ma të fort, se na i shikanën. Këtë e do a feja, kësi rini e do, e kjo rini o lezërën. Kjo rini ta formon shtetin e mirë, shtetin islam. Që largë jemi ne, largë janë bota islame, bota arabe largë janë, Saudia largë janë shpiksaj. Pikti shteti që e ka formu Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. E mos folmi për Iranin, Republika Islame.
100 zeza. Këta tri dohtë me jam su këtin vetrive. Me jam bo me dije se ki o me do rini që nosh. Dhe ajo rini e shnosh. Qelë rrugën kamos. Dhe formon gjithë shka që ashtë në interes të këti vatani. Në interes të këtin vetrojeve tona që për çdo ditë për shitët ka pak. Për çdo ditë për nënshmohet ka pak. Për çdo ditë lëj lëj të zeza po bonë këta trojet tona. Zotë inshallah gjithve në arun jarëm. Allah inshallah jarëm rini që nështë na i bandë nasip. E vlat të tonë u bonëshin të hajrit jarëm. Zotë inshallah i runë për gjitha të lasheve. Dhe për gjitha të këshive jarëm belalimin. Dhe ashtë zotë që të bonë edhe nëse kanë fukaralëk. Po t'jen për atinve e vladëve, për atinve trive që Allah i ka përmenën në Kur'an i Kerim dhe ka thanën. Innehum fitjetun amenu bi rabbihim, fezid në hum huda. Ata janë tri të cilët kanë besu Allahun, për njërini e cila e do Zotin, për njërini e cila ashtë e sinqert, Allah u shka thotë, fezid në hum huda. A i ri dhe ajo rini e cila ashtë e shëndosh, ne ashtojmë sinceritetin edhe më shumë, ja ashtojmë drejtësien edhe më shumë, ja ashtojmë udhëzimin edhe më shumë asaj rinije. Mësën një utrive me borgjën gjami, borgjën, do një asi ka borgjë, subhanallah, vjen gjami. Unë e pelë, kuj të shku? Jam të shku me la borgjën e Zotit. Pa ti do një asë borgjë ki, o musliman. Allah i saglam ty të thot o të i laja në erë qerve. Kër shkon bërshlija me lip, thot mësëm hajtë dhe në erë të shpija. Kërë tha, 20.000 euro të qënë kërë, 2.000 euro së mi ka dhamën që ja kam punu, aja kam lija banesën shpijëna, aja kam dërtu banesën, aja kam bëndi shka, 20.000 euro o gjo kërë qënë, 1.500, 2.000 euro nuk mi këta në borç, venë sa fine partë të tëjta po venë, mas di, pa tha shumë shka mosën e për zonë, vla, shka di bëjmëne, u e nuk e di, a i shka banë, u nuk e di se të ja ke li shpijëna si ka dhamë parët, se edhe ti saglam ki përzime atë di shka, ama kërës dhe vendi mirë të hoxha, pëse se erdhe për para me më vetë mu hoxha që a li, këti shmina më s'kja li. Kërë që a shloje, hoxha ma ka shlu. Pos, Allah, po, nësë kam shka që bëjmë, këtë dënja a zvinë gjëmi, nuk kam shka që bëjmë. Ama ju drejtona, edhe ati, edhe ti, edhe vetë vetës, mësoni trit, edhe vetë vetën të mësojmë. Edhe vetë vetën të mësojmë. Mas laj borgje me Zotin kërë dikuj, dënja si ki e borgjë. Kur kje mundësia, kur s'kje mundësi mështetësh. Ka thanan Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a i cili ja falë një bosh dikuj, për i zatë zotit, zotit ka me ja falë në dunja gjunat, ka me ja bafë edhe më këpirat. A i që s'ka, ama a i që ka dhe qënë qalam edhe selan borgjin, edhe thot edhe një herë me ta pa numrin që ma kesil për borgj, ma ju mirë kuku për ti shë ka me gjetën. Para atë për Allahu Dhul Gjelal ju ka drejtu Muhammad Mustafa alaihi salatu wa salam dhe i ka thanën ja Muhammad sallallahu alaihi wa sallam edukoje ja Muhammad mësoje ja Muhammad sallallahu alaihi wa sallam këtë ummet uzoje rinin e këti ummeti uzoje ja Muhammad sallallahu alaihi wa sallam leta din që cila është emira. Leta din rrugën e vërtet, leta din Kur'anin, leta doje, asë është marre për një tri i cili, i ka bon 20 vet, i cili i ka bon 30 vjet, edhe cila burri, sa diharu në iman, aga është nuk di me lezu Kur'an, bës se di shkë, po do të me artë të ti, po sëmë po vënja la, që 30 vjet, Allah sëmë po vjen me mësu Kur'anin, nuk e diva, asë është marrë mësë me ditë me lezu Kurana, e për ata që lezojnë Kuran, asë është marrë dita 24 orë, me kalu, edhe tëj mësë me i lezu, mësë paku, pësë faqet të Kurani Kerimita, asë është marrë kur be me fletë, asë nale, shahojri, qysh do tëj me qliru vende, qysh do tëj me marën, ka uzën komtare dhe fetare në kratë e tu, kur pas pa që kuran së dimi lezu si lezon. Asë është marrë me ra me fletën pa lezu kurana,
As është marrë këtë du dreshtët e dunja as i di 28 shkronjat Kurani Kerimit nuk i di zdimi lezu Kurani, as a marrë as a tërpë për Allahuta për me dekën, shakim i thanë marë Zotit ej me dekën santit, te e dhe une mës me nazonë gjumaja qëtër e zdimi me lezu Kurani këtë thojë Zotit ati filan as është marrë pa i që me ma shumë speqoj de ekipa kanë 11 të futbalit sa bojnë a bojnë njës të di rezervët edhe rezervët të di ku të njëse ku të qenëse aj që pa del filanit të e di ku shka me hinëve në të ti eshte një atë filan gjo ma mira i nga rin 28 të i pasa e ki për i di asë është marrë kur dilë pa Zotit me thonë Allah o filan që edhe ku qosh në kam të i këtë njërzit shukatin këtë njërzit në dëgjojnë të qosh në kam të asë të ardhë marrë mësë me mësu asë të ardhë gjuna asë patë gjuna asë patë marrë oj në san subhanallah o vlezër dënere kun ndalmi edhe thelomi në Kurani i Kerim edhe në qësi raste pasha Zotin e shofmi sa largë jemi ne asë është marrë tri tonë sa herë kanë folë dhe prapë për folë si që kanë në për rjetët sociale pas lanë marë gjanë pa të shahej me qitë një hoqë dë një faqe s'lon gjanë pa isha me qitë një politikanë s'lon gjanë pa isha me qitë një agji s'lon gjanë pa isha me qitë kojdune ka me postu le ta postojnë të rritë këtë që këtë i këshysh i kërë në gjamin sa për në parë kërë i këshirë i afroj e lezoj një një shatë s'leve pullet pa jasha në Facebook e qeli i bise po më intereson gjemati jem kua kërë e shof unë e ja shof tirë në ati në gjuma falet të unë si kalon kur gjon pa jasha ati asa marra asa turpa edhe venë Allah e këberbe ja mës hajde këto ja Allah ja mës hajde se Zoti nuk kanë zërë ti me ardhëm do Zoti do të dira gjamiës të pastrosh të i ta pastrosh shpirtin tanë ta pastrosh nefsin tanë ta pastrosh gojën tanë kur të misha bes ta pastrosh më të fësh Allah rashë në seshde nuk shana ma nuk thejmë mbra për në për gjunajnë për mëkate a nuk ka marra subhanallah o Zot në ruj thët njani prej njani prej fukarave o vlezër pse po thëmë jemi largë kur thelomi kur e shof, unë e shof vetë vetën shumë largë nuk po foli për ata që shanë për pak e për shumë po vetën e shof shumë largë e se cili le ta analizuje vetë vetën thot një burë me një gruje edhe një gjallë dë vetin po kalojnë për rrugë dikun një 15 ditë para haxhit fa subhanallah o vlezër ata që shajnë ata që bëjnë të këshia, ata që me borgje, aj që ja hakin punëtorit, aj gaza që ja hakin punëtorit, a mundet me qenë, kështon, asë një are, aj punëtor që e vedh gazën e vetë, të ne të dhjetë kanë janë përzijën, njën ja hakin aty, ki qëtëri ja vedh, këri dhe shi, pa ata dha rogje, mësë më ka dhonë, pa, mësë i ki gajle, së në e kam dzirë tri herë, kështon dha njëni, osh mëse baj gajle të i, aj se tre harja kanë nëzirë, tha rogë nune, u kanë përzik të atëne, tha fëmija gjalli për thotë babës, koka konë të shqit dikush për rrugë, që shesin, fukara, një gjalli ri të shqit dishka, edhe tha sa, sa kushton shemull, 100 dinar, pas për dinar i tha ki adhan 100, edhe me akthia i 50, kur për akthena i 50, këti babës, këti domaqinit, ki për thotë, maj që të 50, për t'i fali. A i shka i tha? A i tha, insha Allah, tha si vjetë, tha ki i mishku haqilëk, tha si qkojsh haqilëk, tha ti qojsh selam Muhammed Mustafa s'pi mu, fukaraja, i rivi, ama i ri, e nëzër dinarin me njerës, i ri së rrenë, i ri se mashtron gazdën e vetë, i ri nuk vedh për të gazda, i ri nuk banë me mishterit probleme, dëllavera, subhanallah, tha hajtë, tha t'paqa haqilëk, si vjetë, insha Allah, shkonë, tha dhe ti qëshë selam Muhammed Mustafa s'pi mu, edhe nisi me keshëm kimi grene vetë, tha e Allah Allah, e fukaraj ngratë, fukaraj shkretë, për 50 dinar që i alash, pa thot i shasi vetë, tha dhe 15 ditë, tha unë s'kam, tha jam qullë, tha s'kam, jam punëtor në administratën, shtetërore në punët, për punët e jashme, jam administratorian, në ministrinë e punët e jashme, punoj ati si administrator, një rokë shumë formale, shumë mesatare, s'kam mundësi, edhe vazhdoj me hecën
Subhanallah, kur shkojnë në shpinë mas darke, këto janë interesantë o vlezra, kur shkojnë mas darke telefoni, na pa ata vendet arabe që shkojnë, i qojnë agjillëk, tha, grupi që shkojnë agjillëk, të ka zgedhën ministri një prej punëtorve që s'ka dhe ti qeshe që kojsh agjillëk si vetë të bënsh agjin. Flok, tha, mu qunë të të tërma, subhanallah. Flok, dhe të tërma u qunë. Edhe i thom, a e mund që mësi të lujtën? Ja, tha, se më të lujtën, pasha zotin. Ministrin ka qunë me të bon telefon, pasaportën nesën punë, këtë vishë të bishë me veti. Mi qunë ambasatë për vizë, subhanallah. E harrova, këtë tha harrova atë ditën shka më tha, atë trimin, këtë e harrova. U bon gati, po bona gati për agjilëk, shkum për agjilëk a që, shkola në me kë shkum sefët, e bom haqin, i ramë t'i vesha, nuk kishte ma knasi o zotë, nuk kishte ma mirë, me vesh i ramë, nuk kishte ma knasi se me e pa qabën. Tha e bom haqin, shkum në Medine, shkola në Medine, u falan gjamin e Muhammad Mustafas, e harrova të rivin krejt, e falan namaz në gjamin e Muhammad Mustafas, ka përcim ka vorri Resulullajt, i dhash selam, u knaqa, knaqësimas, di që ta kalzoj, tha edhe mërënda ati një ditëve që porri në Medine, tha një ditë në gjami, tha u pështeta, tha se u lodha, u pështeta, tha, për atë stubin, për atë shtillën e gjamiës, u pështeta, më kisë zonë gjumi, që ashtë i, ullë në kisë zonë gjumi, e pash në andrë Muhammad Mustafan, më tha, o filan, e harrove emanetina, e harrove emanetina, i thash, ja Resulallah, qërë emaneti, tha harrove emanetin që aj gjalirivi, aj që ka frikë zotin, aj gjaliri që tha që i selam Muhammad Mustafas, s'ma punë selamin ati, tha mdull gjumi të kajtën, shë mora abdes, këtë të ngarejnë të vorri Muhammad Mustafas, kalohë dhe thash selam, e përshëndeta Resulullajnë, mas i erdha në Egjipt, kur erdha në Egjipt pe kërkoj atë që shetë atë trivin së në pëgjenjë, një muj, dhë muj, tre muj, katër muj, mas gjash mujve e kanë gjetën dikun më një vend, të shitën, lagjët e Egjiptit, Egjipti i madhë, tha kër e gjetë atë, pithëm, apo të kujtona, a i gjaliri, muslimani mirë më rëvla, tha jo dhe vallaj së më kujtosh. Tha për të kujtona që ti lash 50 dinar shembol e më thave hajtë se si vetë kemi shku haqjilëk, si vetë pacha haqjilëk edhe qoj selam Muhammed Mustafa si qkojsh. Tha për të kujtohet. Tha po, tha, unë s'kam harru, pithom. Tha pithom ati tri vëzun s'kam harru. Tha po, po, ti së më ke harru mu. Tha po, mës me ta pas kujtu Muhammed Mustafa e ati kejtë më harruve mu. Ja së kohë. Shka kuptove të i piksaja u lezër? Për që këtë e thash? E përmejnë akët. Shka kuptove? A i rivi ka qenë një prej elvijave të Allahut dhul gjelal. Mës me ta pas kujtu al mubareki të i mumë harrove këj. Pa ajta kujtoj ti e ti ke arë sot të one. Sërë marë me më harru. Unë e të bëhë doa për ti. Ja rëbë. O zëtë. O zëje këtërini ja rëbë. Ja rëbë l'alimin. Bëne këtërini, sëkurini e Muhammed Mustafa së të jetë, ja Rabbel Alemin. Bëne këtërini, sëkur që ishte rinia Resulullajt sallallahu aleyhi wa sallamit. Sëkur ajo rinia, innehum fitjetun, amenu bi Rabbihim, fezidnahum huda. Janë tri të cilët kanë besu Allahum dhul gjelal. Janë tri të cilët i kanë frikë Zotit dhul gjelal. Janë tri të cilët kanë sinceritet në zemët e veta. Janë tri, të cilët tri, i ruën haramit. I ruën haramit. I ruën pamjeve jotë mira. Na edhim se gjithë kemi gjunahe dhe mëkate. Na edhim se këtë gabojmë këtë njëre. Mirë po, nëse njëherë gabon, nuk do me thanën me vazhdu në atë gabim. Po me u pendu të Rabbul Alemini. Inshallah Allah u gjithve nasip në i banja Rabbul Alemin. Me u pendu të Allahu dhul gjelal. Me ra në seshde. Në i ban nasip që të jetë një rini e mirë. Një rini e shëndosh e cila rini. Proceset të cilët sot o lezër. A pe shokmi. Po kemi ra këjtë në gjumëmërë. Nuk e kemi gajle për kur gja. Pe shokmi edhe shteti që shkone, ka shkone. Edhe trojët si shkojnë, ka shkojnë, si u dheqen, kush u dheqen, shkem të ba, pasha zotin nga i lesbe kemi.
Kur thirë, kur u thirë kemë protesta kundër Rimës, këjtë rrishin në përqajtore, pushoshin, pushoshin, kush gajle se kishte, ta shumitën në përfaqe të qitën në kardën 20.000, 30.000, edhe 50.000 me të arti pak e kije, edhe të edhe one, se kur dohet me ngrit zanin, nuk e ngrit mi zanin, kur dohet me më uqunë kom, unë edhe të i flejmë, e tash kaj, si kur që i ka dhonën ajo gruja edhe pe kri, ajo gruja ati në Bagdad, në kone tatarve, kur ka kajten, gjaliri 30 vetë të kajten, ka kajten, i ka thonën ajo plaka, i ka thonë, pëse për kanë o gjallë, pëse për kanë o e vlatë, o birë, pëse për kanë, ka thonë, për kaj se në pushtun, e murën tatarët në dorë Bagdadin, e ka thonë, masis ditë si burët me mbrojten, shte i kaj si gratë, se grave ju ka hije e kajtë mja. Zotin shala gjithve në runjarëm. Për fundi kemi një lutje.